Mu më ka kënaq që kur i kum ni që tu ba hajgare, fëmijën e mi, edhe 10 vjetë mujna me shku, ku dojmë bojmë pushime. Unë i kam katër studenta. Dy, që dy veç e kanë përfundu, jo katër, po pesë, faktikisht. Po. Ka ardhë prej konviktit më ka ndimu. Edhe u kthy apet prapa dje. Edhe me nota të mira. Ndoshta kjo se këshillat e juve ka qenë... Po aja ka desht punën. Po. A në fëmijët tonë na nuk investojmë. Po flas për në shpinë time. Vllaznëve të mi. Ata nxjerrin vetë vetën. Ai asnjë orë nuk e ban punë të dikush, po e ban të one. Po. Ai e nxjerri vetë vetën, e shkolloni vetë vetën. Edhe e din edhe të kursimi. Qështu. Nuk ban jetë të shfrenume. I problemi na e kem që s'di me jetu ato e kem lirinë, po jo me liri të shfrenume. Se s'mujnë e marrë të shfrenume, nuk je më në kontrol, nuk je vetë vetja. Na duhet me kon i vetë vetja. Po. E cila ka qenë një fjalë që të ka metë men e fëmijëve kur jeni konë tu punu bashkë? Çka të ka bo, çka të ka motivu ty prej anës fëmijëve kur keni punu bashkë? Po. Se si prind besoj që nashta pak jeni keq, tu e pa nashta më ftoft fëmijën tu punu. Po, A ne ke menu pak po, si vërtet. prind? Mu më ka kënaq që kur i kum ni që tu ba hajgare, fëmijën e mi, edhe 10 vjetë mujna me shku, ku dojmë bojmë pushime, edhe punojmë, po edhe shkojmë bojmë pushime. Ka e ka bojmë, ka kanë llogarit ato, kanë llogarit këtë. Po. A jam unë kënaq. Punojmë, punojmë, po mas që 10 vite jashtë shtetit mujmë me shku me bo pushime, më shëtit ka dojmë. Po. Edhe 10 vite. Erdha e ku?